Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Ja përse boja e flokëve po u del shpejt, këto janë 7 gabimet që ju bëni. Ndryshimet gjithmonë na bëjnë mirë dhe më të letat pa dyshim janë ato të pamjes së jashtme. Edhe një lyerje floku, një prerje, një ndryshim outfiti do të rifreskonte pamjen tonë. Nëse shikoni që flokët tuaj janë dëmtuar, mos i bëni këto gabime. Mos i lani flokët më njëherë ditën që i keni lyer. Prisni të paktën deri në 72 orë. Prisni deri në 3 ditë që shtresa e kutikulave të mbyllet plotësisht dhe të përthith molekulat e bojës. Mos i lani flokët më shpesh se 2 herë në javë. Armiku më i keq kundër bojës së flokëve është uji. Pasi t'i keni larë me shumë shampo, lini që uji të rrjedh vetëm për disa minuta në flokë, por jo për shumë gjatë. Uji i nxehtë dëmton shtresën e jashtme të kutikulës, e kjo është nga arsyet më të zakonshme që lidhet me zbehjen e ngjyrës. Sa më i nxehtë jetë uji që shpëlani flokët, aq më shpejt do të zbehet ngjyra. Përdorni gjithmonë një balsam pasi flokët e lyrë me shumë gjasa janë më të brisht dhe më të thatë. Balsami ndihmon në krijimin e një pengese mbrojtëse, e cila mund ta pengojë ngjyrën tuaj të shpëlahet më shpejt. Thajeni mirë me peshqirë përpara se të përdorni tharësen e flokëve. Aplikoni gjithmonë një spray kundër nxehtësisë para se të përdorni mjetet të nxehta si pjastra e masha për të stiluar flokët. E fundit, por jo më pak e rëndësishme për shëndetin e flokëve tuaj, sigurohuni që të kalojnë 6 javë nga lyerja para se të lini një takim tjetër në salonin e bukurisë. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.